Pak minuta para orës 16 janë zblokuar pikat kufitare në veritë Kosovës të cilat ishin blokuar 13 dit më par nga sërbet lokal. Paralelisht është reqër edhe njësia speciale policisë e Kosovës e cila ishte vendosur në veri më 27 orë pas vendimit të qeverisë e Kosovës për vendosje në masës reciprocitetit për targa të automjetëve nga Sërbia. Si pas të marveshje sa në Bruxelles, këfori do të qëndroj për dy avran pikave kufitare në Jarinje dhe Bërnjak. Gazetaria Valmira Saraci, Isa Qiu, kamermani Lorik Saliu dhe vozitësi Lorik Gjoci ishin në Jarin nga orët e mëngjesit dhe kanë për cjell nga afer zhbolokimin e këti aksi rrugorë. Sa po të jetë gati kronika, ne do të transmitojmë. E për të na informuar për gjendje në magistralet Mitrovic i atje kemi kolegun Arton Mulici. Për shëndetje Arton, rruga është zhblokuar, a ka levizje të automjetëve për në Jarinjë dhe a ka siguri pas largimit të polici specialet Kosovës? Mirëmbrëma Mustaf, mirëmbrëma të ndërruar shikuës të radio-televizionit të Kosovës, Ju flasë drejtë për së drejti nga pika kufitare në jarin, pikjo e cila e lidhë Republikën e Kosovës me Serbin. Pas 30 ditë që kur rrugët ishën të blokuara, më në fund ne si ekip televizive kemi arritur që delitek kjo pik kufitare të vim me vetur, pasi që një gjithë të tilë e kishim të pamundur për 30 ditët e kaluara, për shkak se Serbët lokal të veriut, si që dhjetë ashmë, kishin blokuar rrugët duke vendosur kamion dhe mjetët tjera të rënda, duke e bërt pamundur mundur kështu edhe qarkullimin e gjitha automjeteve të tjera në ndritim të kësaj pike kufitare. Kretë kjo kishtë ardhur për shkak të vendimit të qeverisë të Kosovës për reciprocitet me targa me Republikën e Sërbis. Aktualisht gjendja në pikën kufitare në jarin një paracitet e qetë. Nuk ka levizje të shtuar të automjeteve, dhe risa kemi marrë vesh se që kur rruga është liruar në tërsi dhe ka filuar qarkullimi normali automjeteve nga Kosova për në Republikën e Sërbis. Në këtë pikë kufitare kanë kaluar rrëth 20 automjete, kërëseshtë mjetë të rënda të cilat kanë qenë të blokuara për shkak të barrikadave që ishin vendosur nga serbët lokal. Në anën tjetër nga territori i Serbisë në territorin e Kosovës deri tani nuk ka hyrë asnjë automjet përderisa udhëtarë të kanë kaluar në këmbë këtë pikë kufitare dhe të njëjtën gjë e kanë bërë edhe udhëtarët e cilët e kanë shuar Kosovën për të shkuar në territorin e Republikës së Serbisë. Nuk ka lëvizje të automjeteve thonë edhe nga dogana e Kosovës, doganierët, policia kufitare e kanë filluar punën në tyre normalisht, aja, ata janë duke uh, kryer punën në tyre në këtë pikë ufitar dhe duke pritur çdo lëvizje të automjeteve për të kryer procedurat e rregullta që kërkohen për të kaluar kufirin në pikën kufitare në Jarinje. Zhbllokimi i rrugës që shpie në këtë pikë kufitare, njëjtë sikur se dha asaj që shpie në pikën kufitare në Bënjak, ka ardhur pas dy ditësh negociata kur me 30 shtator Kosova dhe Serbia u pajtuan për një marrëveshje të përkohshme e cila u cilësua si marrëveshje që do ta deeskalojë kaloi situatën në veri. Forcat të Kforit tashmë janë vendosur në magistralin që shpije për në pikën kufitare në Jarin, derisa kemi arritur këtu bashkë me kameramanin Gramos Ademi me dhe me vozitësin Nginuza, kemi parë edhe pjesëtar të policisë së Kosovës të cilët janë përgjatë kësaj magistralie e po ashtu kemi parë edhe pjesëtar policis të policisë e Ulexit të cilët përkujdesen për, për sigurinë në këtë rrugë. Nuk kemi pasur asnjë problem që mund të përmendet për të kaluar rrugën deri këtu. Aspekti i sigurin sigurisë paraqitet i qet tashmë nuk ka as bllokada nuk ka asgjë tjetër në rrugën nacionale që lidh Kosovën me Serbinë dhe që shpihen në pikën kufitare në Jarin kanë mbetur vetëm gjurmët e tendave dhe të zjarreve që protestuesit serb lokal për 13 ditë me radhë kishin ndezur duke qëndruar në këto tenda derisa automjetet e rënda që po bllokonin rrugët tashmë janë larguar e bashkë me to edhe forcat e policisë speciale të Kosovës. Do të vazhdojmë si ekipe RTK-s ashtu siç kemi bërë që nga ore të ardhshme të mëngjesit duke përcjellur hap pas hapi dhe siell informacione tek shikuesit tanë minut pas minute që të jemi edhe për pak kohë kjo pikë kufitare për të parë se si po vjen çarkullimi sa u përket automjeteve dhe për të sjellur të gjitha informacionet tek shikuesit tanë vlen të përmendet se më 4 tetor zyrtarisht fillon zbatimi i marrveshjeve kur marrveshja është arritur në Bruksel kur të gjitha automjetet të cilat kalojnë në këtë pikë kufitare dhe pikat e tjera kufitare që na lidhen me Serbinë do të jenë të detyruara që në hyrje dalje të vendosin stikersat e tyra, apo etiketat të cilat do të mbulojnë mbishkrimet e Republikës së Kosovës dhe Serbisë. Të gjitha të detajet e tjera të reja të cilat e kanë shoqëruar dhe karakterizuar ditën e sotme, të gjithë shikuesit tanë do të kenë mundësi të ndjekin në kronikat e përgatitura nga kolegët e ekipeve të RTK-s që kanë qendruar në këtë pikë kufitare. Faleminderit. Faleminderit